Është një diçka që po krujte. Kombinojmë kështu si dyshe, jena mirë. Jep situata, tha unë. E thatë pra. Po pra Selin, Selin jep situata, mo o zot na ruaj. Tash ma Ajo do Kemu, skandale gati seksuale. është ajo për situatë, Vetëm se ja si o bën. burra që të gaboj Tash unë. ma aq. shpjegoj Po çik. unë kam mbyll atë gjë. Ma shpjegoj çik atë fjalën që ne tre jena në finale, ishte kështu e vërteta Po apo mirë, ishte? imagjinoj kur dalin këto, thoj mua një presion për lojë aty Si, është e me pa shokun parë, tatë, aty nuk flasin asnjë gjë për Para një. se Po të di çfarë do bote miri me bëjnë? ne Do dalin që- jashtë po dolën, O, edhe do zot. thonë, o Vazhdoj vlla, ta ata them të që dy. je njësh. Po ti je. Wow, wow. Ti vetveten tregon. Po mi Nikole këto muhabete, para. këto muhabete që Ti bëjnë këto, vetveten po, nani? tregon. Ja. O Nikol. Po Qoftë se po ti je i vetëm kënaqur me puçi, veten puçi. tënde, Me lojën, po normal me sa me loja. veten tënde. Loja Nuk me është lojë. lojë pas kaq shumë ditësh, tregon vetveten. Si Lojë ti, me motë, si lojë. unë, si të gjithë Po këtu. motë lojë. Brenda dhe Kur jashtë. dalun anej. Lojë. Ter ku do e çosh lojën? Se kupton as pak. Nuk e po e kupton ti miu, Se po na ka. e kuptove ti e kupton gjithë shtëpia, ti je mendja e shtëpisë, ti e ke ke i futur në skenar, vazhdo. Vazhdo, nuk po të flas. Nuk po të flas. Ti Kur të duash të flasësh me mua shtëpi flas. tënde. Këtu je Shife si i nuk bën je si gishta. në shtëpi tënde. Si në shtëpi time, ja. Ti nuk Aq je rehat këtu. po ndihem Do vallai, flasim si në bashkë shtëpi pas time një ndihem E njeh rehat. mirë, e njeh mirë. Vazhdo. Rrugën e njeh mirë. Respekte të vlerësoj. Faleminderit shumë. E pranoj që e njeh mirë rrugën. Faleminderit shumë. Se i bën kështu gishtat. Qa gishtat ashtu? Jo gishtat.